Do të rikthem te një tjetër masë e rëndësishme që janë kredit lehtësuese, pash që do të shtrihen edhe te bluzat e bardha, nuk e di, i sërëm pak më detaje edhe kategoritë që do përfitojnë, cilat janë parashikimet për vitin 2024, një iniciativë kjo që do të vlerësuar pasi u shtri edhe në polici, por gjithashtu edhe në Ministrinë e Mbrojtjes së Tyre. Po, është e vërtet, në fakt, kjo është gjithashtu kjo është nisëm, në fakt që vjen në mbështetje të gjithë punojësve që ofrojnë shërbim pranë qytetarve. Në rastin konkret, janë 300 kuota të cilat u dedikuan për vitin 2023-2024 për forcat e mbrojtjes, për forcat e sigurisë, për policët dhe ndërkohë edhe për personelin mjekësor. Janë 100 kuota dedikuar mjekëve, të cilët përfitojnë kredi të lehtësuar. Në fakt nuk është një kredi e lehtësuar, por është një kredi me interes zero që u ofrohet mjekëve të cilët aplikuan dhe ju përgjigjen thirrjes që u lançua nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale në muajin shtator. Aplikimi u bë tërësisht online nëpërmjet platformës e-Albania. Nga një komision i cili u ngrit pranë Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale u bë përzgjedhja e gjithë dokumentacionit dhe në përfundim rezultuan 85 mjekët e parë fitues nga kjo iniciativa apo mundësi për të përfituar një banesë të parë dhe për të krijuar një mundësi për të gjithë ata mjekë të rinj, të cilët për banesën e tyre të parë mund të përfitojnë një kredi me interes zero. Në ndërkohë që do të vijojë edhe në vitin 2024, ne do ta rilançojmë thirrjen për kuotat e mbetura dhe do të jetë një iniciativë e cila ka në fokus kryesor mbështetjen e burimeve njerëzore të personelit shëndetësor, i cili në ndërkohë përveç përmirësimit të kushteve të punës, përveç përmirësimit të infrastrukturës dhe pajisjeve me të cilat punojnë, do të kenë mundësinë që edhe të kenë kapacitet të shtuara sa i përket trajnimeve dhe formimit të tyre profesional, por dhe sigurisht mundësive për të lehtësuar apo përmirësuar kushtet e tyre të banimit. Është një politikë e cila në fund të ditës vijon të përmirësojë dhe të mbështesë të gjithë ata të rinj të cilët janë në sistemin tonë shëndetësor, punojnë në të dhe pa diskutim ofrojnë shërbimin e nevojshëm për qytetarët.